Nderuar qytetarë dhe qytetare, në Balsh po konsumohet një tragjedi e vërtet njerëzore. Qindra naftëtarë protestojnë dhe dhjetra janë në grevë urie. Në greva është në ditën e 16. Për balë naftëtarëve, njerëz punëtore të varfër, që jetojnë me djersën e ballit, kanë jetuar në punë të ndershme, cilët janë punësuar atje si pas garancive që qeveria u ka dhënë, janë lënë në mëshirë të fatit dhe një qeveri me një fytyrë vërtet kriminale, po pretë, çfarë po pretë? Po pretë që të mbasin jetë njerëzish, thjesht po shtrëngon kordonet e policisë që t'i dhunoj e t'i vrasë. Po në çfarë raporti ndodhet qeveria me këta njerëz? Janë qytetarë të cilët kanë 10 paga të papaguara, 10 muaj pa u paguar sigurimet shoqërore të tyre, 10 paga të punojësve të cilët mbajnë në këmbë ujësjellësin e qytetit në stacionin e pompimeve, i cili ndodhet dhe që furnizon qytetin e Ballshit dhe komunat përreth, dhe qeveria nuk lëviz gishtin, ndonse është pjesëtare me aksionet e veta atje. Çfarë qeveri është kjo? Kjo është një qeveri kriminale dhe qeveri hajdute. Po kjo qeveri, 60 milion euro taksa në vitin 2017, ja fali armës, nuk jam lodhi, nuk jam mori, që do të thotë 70 miliard lekë vjetra, ndërsa para për të paguar djersën e ballit, të merituar të punojësve nuk ka. Dhe kryeministri rregjoksin e krenohet e thot, mua presion s'po bën njeri. Nuk po i bën njeri presion, po i kërkojnë hakën e tyre. Dhe për ballë tyre, të kryeministri që ka shkuar, ka ulëritur, është qerë, ka pëllitur me të madhe, me premtime pa fund, u jep hajdutëri pa fund. Dhe pret se si sakatohet jeta e qytetarëve punëtorë të varfër të Ballshit pa lëvizur as gishtin. Ky që ka miliarda për t'u dhënë oligarkëve për koncesione, ky që 10 fishon e 20 fishon çmimin e çdo kilometri i rrugë për të rrëmbyer para, ky që bën sikur po rregullon sheshet e qyteteve e po bëri linjën urbane, në të kundër po ndëton rivdekjen e qyteteve. Ja ku i keni qytetet shqiptare. Shirat e parë të vjeshtës, Tirana, Elbasani, Durrësi, Kruaja, Kavaja, Vlora, e tjerë qytetet, cilët nuk po doja t'i numërojë të gjithë, në ndarën e shiut dhe në qytetet përmbytura. Kjo është rilindja urbane. Çdo qytetar që ka sy e shikon, e kupton se çfarë hajdutërie pa fund ka qenë. U gjeshën me beton pa fund, me një beton korruptiv, beton hajdutësh, dhe qytetet përmbyten. Përmbyten se do të rëmbenin këta miliona me projekte pa asnjë kuptim, që kishin qëllimin e vetëm rëmbimin e parave. Sot është shumë e qartë për këdo që përballë ka një qeveri të kriminalizuar deri në palc. Një qeveri e cila nuk pyet për jetën e naftëtarëve dhe u rëmben, u ka marrë djersën e ballit, se është bërë ortak me ortakët e saj, me klientët e saj të pushtetit, e nuk u kthen djersën e ballit. Nga ana tjetër, 10 mijëra qytetarë janë në ndarën e qyteteve të pajetueshme, të përmbytura, të shkatëruara, po një herazi do duhet të paguajnë me taksat e tyre miliarda për koncesionin që s'ndalen, për inceneratorë të cilët ekzistojnë vetëm në ëndër, po që nuk funksionojnë, janë ngritur, vetëm kanë gllabrirë miliona euro, për rrugë të dhënë me koncesion që bëjnë sikur ndërtohen e shëmbet nesërmen për të marrë 10 fishin e parave të tjera, pra ecim përpara një qeverisje që ka vetëm një princip në rol qytetar. Pasmeje, thot Qameti, duke pasur shumë qartë që ka humbur, nuk ekziston më si një qeverisje politike dhe shtetërore, thot të rrëmbejmë që të rrëmbejmë, të përlajmë që të përlajmë, e s'ka rëndësi se pastaj do të ikim nga Shqipëria
dhe gjithë të taksiratët të të mëshme këtë krizë ekonomike, do t'u alëm shqiptarëve të varfër në kurriz. Ska gjithë, do thonë, me vetën e tyre, këta të cinik e të pacip. Këta të budalejnë da votuan të vjetë, tani do t'i plaçkisin dhe një sekundë e fundit që rrimë në pushtet. Është fare qartë që të gjithë vuaj, për shka këtyre 21% e shqiptarëve nuk kanë parat minimale për tjetuar, si pas të marrëve të pushtetit, që zdinë që bëjnë, mas 8 muaj pandemi, që shkatroj vëndën për shka këtë një administrimit mizerabël, me cilin do bënin pazar dhe do bënin propagandë politike, sot zdinë që bëjnë e u kërkojnë që të paguajnë dhe 100.000 lek në muaj një familje maska cilat nuk din asë pse shërbejnë, asë si duhen përdorë. Duke që një vetëmi vënd në Europë, që u shtronë këtë masë pa kufizim nga gjitha anët. Edhe maksimumi përdorimit të kësaj masë ka qenë në qytetet kufizuara, apo në rajone shumë të voglat kufizuara, ku ka pasur një shpërtim të jashtëzakonshëm të epidemisë. Që ndodhi nga sot në nesër? Javë të tëra Shqipëria ka qenë e tillë. Mbo me gjithë të numër raste, sepse nuk testohet. Çdo u thonë shqiptarëve, që i mbyllën 2 muaj resht me 27 raste maksimumin dit, e sot janë 107 raste e u thonë blini maska, që të shesim maskat, të krijojmë një stres të ri, një ankth të ri, të i kërcënojmë me gjoba, nuk u japin asnjë ndim, i lënë në përmbytje, ata në balç nuk u paguajnë parat, kurse këtej do të japim gjoba, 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 po që se nuk e paguat gjoba, do të rëmbej policia të qenë burg. Ta shkojnë vetëm me një ide, do të rëmbin një ran. Këta janë dordolecër që nuk të rëmbin hiq njeri, por shdove primi tyre, kjo hajduteri e cila varfron shqiptarët, që u rëmben miliardat, që i detyron mire fermer, tjenë atjen mshirë të fatit, të pambështetur nga kërkush, të cilive u premtonin 4 vjetë para që do të jepni 232 milion, dhe u dhanë 7 herët sa më pak, duke mos ju afruar gjikundi asë Kosovës e Maqedonisë, nuk po flasim realitetet ekonomike të mëdha. Pra, me pak fjalë, nderuar qytetar, çdo ditë, çdo sekond, çdo fakt, çdo minutë e jetës tonë, është një provë e këti mashtrimi, kriminalizimi dhe hajduturie shtetërore që nuk ka të ndalur. Ndaj, duhet të gjithë në këmbë, të vlerësojmë çdo moment, të mos falim asnjë veprim, të krijojmë gjithë bazën për një ndëshkushmëri shëmbullore të nesëmen, për këtë badërdi dhe këtë kërdisje që është bërë shtetit pronës tonë të ardhmes njerëzve. Dhe sigurisht, 25 prilli dhe tjetë dita e ndëshkimit, e shpagimit, e këthimit mbrapsht të gjitha saj që është rëmbyrë dhe quar e s'para drejtësis të racës më të keqe të njerëzve që kanë rëmbyrë pushtetin për ta plaçkitur atë deri në fund. Nuk ka më kohë për të falur asnjë nga këta, me gojën plot do ta thosha, maskarenjë të pushtetit. Faleminderit gjithëve.